Cinvietori Power Seas, the Cinvietori Power Seas, are Kosovas, are Shqipëris, është kjo fejë gjithë kombëtare, e trojeve shqipëtare, tja fillon nga bora, si shna bashkoj apetare, të përnojnë për brezatëri, që kur të rritën të mos këtë kufi, ti bashkojnë për forca tona, të përnojnë për armëri, që shumë të borë të cilët zanjit, të pëshojnë në krenari, të të gëzojnë që e qka si uti, i cilë në kopë të duar vendin e mbrojti, do të lutet në dëreza, duar të së cilës grënë shumë breza. Do të namasoj të Mikili, i cilës sënë vetë qëllë në mbledi, do të pëshën shumë trima të rimërisha, do të shkoj në vend fjallët nga shumë për të përëtisha. Pra më bani mend fjallët e këti fëmije, që kur të rritën e të bëhen burë, ku fi për në Shqipëri nuk do të ketë kurë.